Zonë e zëtri, mirë se vini, po të komi bashkë këtu në emisionin e përditshëm informativ, Info Magazin. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'ju shoqëroj gjatë minutave në vazhdim të kalojmë njerën me zhvillimet kryesore që shënuan këtë ditë. Nisin zyrtarisht punën shefat e zyrave ndërlidhëse në Prishtinë dhe Beograd. Ambasadori Lulzim Peci tha se do të punojnë në funksion të normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, derisa Dejan Pavićević në Prishtinë tha se nuk ka ardhur me mision diplomatik. Komisioni Parlamentar për Legislacion miratoi projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes Kosovë-Serbi, me të nuk u pajtua vetëm vetëvendosja e cila e konsideron antikushtetuese. Plani i zbatimit nuk do të përfshihet në ratifikimin që do të bëhet në kuvend. Ministri i Ri i Financave Besim Beqe në vizitë tek administrata tatimore e Kosovës. Beqe tha se qëndrueshmëria mikrofinanciare është rezultati punës së mirë me gjithë institucionet që mbushin në arkën e shtetit. E mori lajmë se të hyrat do të jenë edhe më të mëdha se 301 milion euro. Rafsh në mesditë u paraqit në zyrën e tij të re. Ambasadori kosovar, shefi i zyrës ndërlidhëse në Beograd, Lulzim Peci, tha se puna e tij do të fokusohet në funksion të normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë në paraqitjen e tij të parë që e pati në Beograd. Fiks në 12 shkoi në zyrën e tij në Beograd. Por para kësaj ambasadori kosovar në ditën e parë të punës së shefit zyrës ndërlidhëse në Serbi ju drejtua medieve. Është një ditë e rëndësishme për sa i takon normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Peci deklaroi se nga Beogradi pret angazhim të madh për përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Unë pres një bashkëpunim të hapur e të mirë nga institucionet shtetërore të Serbisë. Jam këtu që t'jap kontributin për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve tona. Ambasadori kosovar nuk lejoj pyetje për gazetarët. Ai vazhdoi takimin e tij të parë në zyrën e Komisionit Evropian në Beograd për të kthyer më vonë në Prishtinë. E pyetje pranoi shefi zyrës ndërlidhëse i Serbisë në Kosovë, Dejan Pavićević. Pasi asnjëherë nuk do ta njohë shtetin e pavarur të Kosovës, ndërkohë që tha se përveç tij edhe Aleksandar Vulin është i ngarkuar për Kosovë. Megjithatë, tha se edhe ai është në funksion të lehtësimit të komunikimit të dyja vendeve, pra detyra e tij do të fokusohet në këtë formë. Shkojmë me kronikën. Dejan Pavićević erdhi në Prishtinë në mesditë. Cak i vizitës së tij këtë hënë është zyra Komisionit Evropian në qendër të qytetit, vendi ku ai tash etuti do të punojë si zyrtar ndërlidhës i Serbisë në Kosovë. Para se të hyjë brenda, ju sigurua të thotë se cili është misioni i tij. Serbia nuk ka njohur pavarësinë e njëanshme të Kosovës. Do ta them për të 100-ën herë dhe gjithmonë unë nuk jam ambasador. Këtu jam vetëm për ta implementuar atë që jemi marrë vesh në Bruksel. Pavićević shtoi se nuk ka imunitet në misionin e tij në Kosovë, ndërsa bëri me dije se do të mundohet të sjellë pajtim mes dy popujve e jo ndërmjet dy shteteve. Nëse flasim për normalizim të përgjithshëm të marrëdhënjesh, kjo gjë nuk është definuar, po ajo për çka mund të flasun është normalizimi i raporteve që duhet ndodhur popullit shqiptar dhe serb, edhe pse kemi pikpyetje për njëri tjetrin. Sikur në rastin e Lulzim Pecit në Beograd, as këtu në Prishtinë mediat nuk u lejuan të hyjnë në zyrat e tyre. E pavarësisht qëndrimit të Pavićevićit, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi përshëndeti shkëmbimin e zyrtarëve ose oficerëve ndërlidhës në Prishtinë dhe Beograd. Le të ndjekim deklaratën e tij. Ky është komunikimi i parë reciprok i nivelit të tillë diplomatik mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Është fuqizimi njohjes së realitetit të Kosovës nga ana e Serbisë, por edhe reciprokisht nga ana e Kosovës në raport me Serbinë si dy shtete sovrane. Prandaj të dy zyrtarëve që fillojnë sot punën, ju uroj suksese dhe qeveria e Kosovës premton bashkëpunimin e ngushtë me autoritetet gjithashtu ndërkombëtare. Të kjo deklarata e kryeministrit Hashim Thaçi lidhën me shkëmbimin e zyrtarëve ndërlidhës në Prishtinë dhe Beograd, pra Lulzim Pecit
në Beograd, edhe jam pavit që veç këtu në Prishtinë në fokus të debatit sëtëm në Infomagazin, do tjetë mu shkëmbimi i zyrtarëve ndërlidhës, dita e parë e tyre punës, dhe çfarë do të thotë kjo në të vërtet. Petrit Selimi, zëvendës minister i jashtëm, dhe Vjosa Osmani, sëtëriu deputete e Lidhës Demokratike të Kosovës, pas pak qasteve do tjenë në studio në Infomagazin për të marë qëndrimet pozit-opozit karshi këti zhvillimi dhe jo vetëm. Do të vazhdojmë edhe më tutje me një kronik tjetër, Komisioni Parlamentar për Legislacion miratoi projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes Kosovë-Serbi, me të nuk u pajtua lëvizja vetëvendosje e cila e cilësoi si antikushtetuese. Megjithatë, plani i zbatimit nuk do të përfshihet në ratifikimin që do të vijë në kuvend. Le të ndjekim kronikën. Komisioni Parlamentar për Legislacion i hapi rrugën ratifikimit e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Antarët e ti e aprovuan projekt ligjin me shpresën se kuvendi do të votojë atë në njërin nga seancat plenare. Kundër këtij hapi ishte vetëm vetëvendosja. Pra, miratimi i këtij projekt ligji pa planin e zbatimit nuk na shpëton nga dëmet dhe antikushtetueshmëria e kësaj marrëveshje. Pra, problemi zana fillore është vetë marrëveshja, sepse ajo në princip na shpërfytyron shtetin e na pamundson të ardhmën e sovranitetit. Ajo akuzoi komisionin se nuk punoi sa duhet në mënyrë që marrëveshja të dërgohet në gjykatën kushtetuese. Arsyeja se pse un kam kërkuar që kjo çështje të dërgohet në gjykatën kushtetuese para ratifikimit kuvend nuk ka qenë rastishme. Nuk ka qenë pse mu ka tek me propozuar një gjë të tillë. Është për shkak se komisioni për legjislacion nuk e ka kryer detyrën e vet me përgjegjësi. Ani të dërgohet. Arben, të lutem, mos ndërprej kur flas. Për fjalët e Haxhiut, nuk u mirëpritën nga kryetari i komisionit Arben Gashi. Nuk mundesh me detyru komisionin me qunë gjukatë kushtetuese. Komisioni mundet me qunë gjukatë kushtetuese. Unë propozoj komisioni duhet me vendosë edhe pik. Duhet me vendosë komisioni kur unë propozoj gjukatë pik. Apo më të nëmosh me vendosë vetë. Komisioni vendosë me shumicë votave. Si do qoftë, me kërkesë të kryetarit, komisioni e hoqi planin e zbatimit, duke thënë se i takon qeverisë të vendosë për implementimin. Edhe pse u veprua kështu, deputeti i PDK-s, Halit Krasniqi, tha se më mirë do të ishte sikur edhe dokumenti shtesë të ratifikohej në kuvend. Po të isha në pozitë, nuk do të insistoja që ta lë planin e zbatimit veç kompetencës të qeverisë. Por do të kërkoja që ajo të kalojë e të monitorohet në kuvendin. Një ka një kanë marrë në kuvend. Të lutem, ndryshe, ndryshe kur ti ja kronizon. Jo, nuk ja kronizon, me i thonë ati në me këti përgjësi. Javën e kaluar, komisioni e ktheu projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes në qeveri. Arsye për këtë ishin gabime drejtshkrimore dhe rishikimi i planit të zbatimit. Dhe atë debati jashpër në Komisionin për Legislacion, tashmë është rada për pjesën e debatit, zëvendës ministri jashtëm zoti Petrit Selimi dhe deputetja e Lidhës Demokratike të Kosovës, zonja Vjosa Osmani, sa driu dhe tjenë në studion e Infomagazin pas pak qastë, pasi të ndjekim këto spote publicitare. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazin për të vazhduar me pjesën e debatit në fokus shkëmbimi i zyrtarëve ndërlidhës në Prishtinë dhe Beograd. Lulzim Peci në Beograd, ndërkohë që Dejan Pavićević këtu në Prishtinë, do të shëndon në kronikat më herët dhe deklarimet e tyre, por gjithsesi do të flasim edhe për ratifikimin e marrëveshjes datës së çfarë ndodhi sot në Komisionin për Legjislacion të Kuvendit të Kosovës. Nga krau i majt, zonja Vjosa Osmani Sadriu, deputete e Lidhës Demokratike të Kosovës. Mirëserdhët. Faleminderit, mirë se u gjej. Petrit Selimi, zëvendës ministër i jashtëm, zoti Selimi, mirëserdhët. Mirë se u gjeta. Po nisim me shkëmbimin e zyrtarëve ndërlidhës, po nisim me juve, zonja Osmani. Si e shihni, a shihni si një momentum të veçantë në raportin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, faktin që dy zyrtarët e nisën punën sot? Në radhë të parë dua t'i dëshiroj shumë suksese zotit Lulzim Peci. Është një mision i rëndësishëm dhe shumë sfidues, po supozoj që do të jetë. Dhe shpresojmë që interesat e Republikës Kosovës do të reprezentohen në mënyrën më të mirë të mundshme. Besoj që është hap i rëndësishëm, sepaku shpresoj që të jetë i tillë. Mirë, po në anën tjetër më duhet të them qysh në fillim që pa fare nevojë është keq interpretuar nga zyrtarët e lartë të shtetit misioni i zyrtarit ndërlidhës. Për shembull, ne patëm presidentin e Republikës, e cila e quajti mision diplomatik, zyrtarin ndërlidhës i cili do të filloj punën sot. Pastaj ministri i jashtëm sot në një intervistë thotë që zoti Lulzim Peci emërohet ambasador në Serbi,
thotë që kjo është një zyrë ndërlidhëse dhe jo zyrtar ndërlidhës dhe e quan atë mision diplomatik të Republikës së Kosovës të akredituar në Serbi. Ne e dim që këto... si ambasador. Po, dekreti është tjetër çka, akreditimi është tjetër çka, janë dy aktet ndryshme të së drejtës diplomatike. Në intervistën që ishte zoti Peci, kurse zoti Peci, po zoti Peci në fakt i demantoi edhe presidentin edhe ministrin e jashtëm, i cili sqaroi shumë mirë, do të thotë ashtu siç edhe parashihet, ai është vetëm një zyrtar ndërlidhës, i cili do të punojë brenda misionit të BE-s. Madje edhe sa i përket privilegjeve dhe imuniteteve diplomatike, u sqarua që për këto nënshkruhet një protokoll i veçantë, sepse Serbia është kujdesur që mos t'i takojnë, së po aku mos të përmendet askund Konventa Vienës për marrëdhënie diplomatike dhe Konventa Vienës për marrëdhënie konsulore, në mënyrë që mos krijohet ndonjë keq interpretim. Arsyeja pse përmend këtë është sepse zonja Osmani e hum peshën. Mbaret çfarë mendoni ju se është pesha e këtij një zyrtari ndërlidhës. Është zyrtari i parë i Kosovës në Serbi. Në është zyrtari i parë ndërlidhës, i cili do të punojë në Bashkimin Evropian dhe kemi një zyrtar ndërlidhës në Kosovë. Mirë po, nuk janë misione diplomatike, nuk janë ambasador, mund t'a kenë gradën, edhe sa e dion zoti PC e ka gradën ambasador, mirë po nuk është i akredituar si ambasador dhe nuk kemi ambasada në këto dy shtetë. Rrjedhimisht nuk ka njohje të Republikës së Kosovës nga ana e Serbisë, siç po konfirmohet edhe de facto, sepse tani po pritet edhe miratimi një ligji kushtetues i cili do të ta konsiderojë Kosovën sipas tyre dhe me të hin njëjtë siç e konsiderojnë edhe Vojvodinën, pra krahinë autonome të Serbisë, kurse në anën tjetër de jure natyrisht që nuk ka njohje sepse e dim se si bëhet njohja de jure. Pra nuk po e kuptoj pse ky insistim i zyrtarëve të lartë institucional, qoftë president, qoftë ministër jashtëm, që të, po është thënë vazhdimisht edhe në kuvend, vetëm ta përfundoj, është thënë edhe në kuvend, përkundër kërkesave tona që kjo punë mos të shtrembrohet sepse s'ka arsye. Ky hap është ashtu si është, do të thotë kemi një zyrtar ndërlidhës që po punon, fillon punën në Serbi dhe nuk ka nevojë të shtrembrohet se kinse po hapet një ambasadë. Pra pa nevojë fare. Po i hidhet hi një akti të tillë i cili do duhej thjesht ta simbolizonte atë që është, një zyrtar ndërlidhës dhe asgjë tjetër. Ambasadori Peci e ka gradën ambasador dhe formalisht me protokoll me gjitha rregullat e diskursit diplomatik ai do të quhet ambasador sepse si tillë është dekretuar nga presidentja e Republikës, natyrisht nuk është i akredituar në Serbi sepse nuk ka mënyrë momentale të akreditimit të ambasadorëve atje, por padyshim se do ta luajë rolin e ambasadorit të Kosovës në Serbi. Do të thonë me disa saj se çfarë roli ka edhe ku hyn ai në sistemin tonë kushtetues dhe ligjor, ligji on, edin zonja deputetë më mirë se unë, ndoshta i parashet disa format të përfaqësimit diplomatik. Para është ambasada, konsulat gjenerale, po ka mundësi të hapet se misione diplomatike. Zonja ambasadori Peci më nuk më shkon Beograd me cilë OEQ, duhet të punoj konform strukturës, organigramit, ligjeve të aprovuara në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Si tillë, ne e hapim misionin në Beograd. Fakti është që ky mision dhe ky diplomat, ambasadori Luzim Peci, e ka rolin e zyrtarit ndërlidhës. Si në marrëveshje në shkuar me Serbinë rreth shkëmbimeve të zyrtarit, fjala zyrtar në këtë rast është institucion, nuk është një person. A e ka asistentin, e ka shoferin, e ka zyrën e cila nuk është zyrë 5 metra katror, po ka zyrë me staf tjetër. Në marrëveshje shkruhet se sipas nevojës dhe zgjerimit, shtohen oficer tjerë, domethënë tregti, ndoshta një ditë edhe siguri, ashtu si normalizohen situata dhe marrëdhëniet me dy shteteve, ashtu do të zhvillohet edhe puna e përfaqësuesit ton diplomatik, ambasadori Zotni Peci, i cili do të jetë rezident në Beograd. Në mënyra tjera, konform ligjit Kosovës, nuk ka pas me hap, pos që prezidentja ta konfirmon hapjen e misionit special të Republikës së Kosovës. E fakti është që në marrëveshjen e Kosovës. Zotë Selima, do të takit peshen e një ambasadori? Absolutisht po, jemi bindur që kudo në Beograd që sillet, prej shteteve që e kanë njohur Prishtinën, prej BE-s, prej institucioneve të cilat kanë interaksion me Kosovën, domethënë në baza ditore, ai do të quhet dhe do të thirret, do të jetë ambasador. Me siguri Serbia do të vazhdojë edhe një kohë këtë luajtje me diskurs të cilën de facto e gënjejnë vetveten, këtë s'po thonë ne qeveria e Kosovës. Ne e kujtojmë kolumnën e kryeministit Dačić të dhënë në janar të këtij viti në revistën Nin, ku ai thot decidivisht shkruan te zeza në bardh që ne kemi gënjur popullin ton tash 10 vjet,
ne kemi gënyu që Kushtetuta jonë e një Kosovën si pjesë të saj, po kjo nuk është e vërtit. Në më thonë, ne kemi deklaratat tash, edhe pse këto shpesh po balafaqon me deklaratat lojt, po ka një farë konfliktin Serbi, keni po, një ditë thonë që du të në pranu realitetin që Kosova më nuk është Serbi, se du të me njohët si janë zhvillu situatat. Po ka një herë për shkak prap po opinionit lokal, publik të vendin, për ndronë deklaratat. Ka pat... E vërteta është që, deri tash, pri rënjes, se perandorisë Osmane, para 100 kusur vjetëve, marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë në më të mirë variant kanë qenë multilaterale. Domethënë amandamentet e 1968-s së kushtetutës së SFRJ-s, pastaj aprovimi i kushtetutës së 74-s. Këtë kanë qenë procese multilaterale. Kosova ka pas njerëz në Beograd që kanë qenë kuadër të Partisë Komuniste, Qeverisë Federative, Parlamentit Federativ, përfaqësues të Kosovës. Po kur nuk ka pas përfaqësuesin vetë bilateral në Serbi. Edhe kur Serbia s'ka pas përfaqësuesin vetë bilateral në Kosovë. Domthon në këtë mënyrë, në këtë aspekt në zgjidhjen e pizmit historik të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, është hera parë që Kosova e dërgon një njeri vetë me emrin mbi emër, me titull të dekretuar ambasador, të shërbej interesat e qytetarëve të Kosovës në kryeqytet. A kemi bazë reciproke me që vetëm një sekond. Kemi bazë reciproke me që sot zoti Pavićević në përgjigjet që i dha gazetarëve, tha se edhe zoti Vulin edhe unë do të jem përfaqësues të qeverisë serbe, do thotë kemi edhe zotin Vulin që pa, kush e kryen rolin e përfaqësuesit. Pse po qum pra tradhtar në veri ti shkë mos kishte pas ti ishte qenë kaq det pse u bë ton ky xhiro të dialogut të muhabetit të demonstratave në Beograde kisha qytetin të punën e kisha qytetin tradhtare. Fakti është që e po dërgohet pi Beogradit, pa Bigari Hak, në Prishtinë, të jetë përfaqësuesi i Serbisë në interaksion me qeverinë e Kosovës, në mënyrë legale, ligjore, konform marrëveshjes për normalizim. Nuk ishte bërë zhurmë qaq e madhe në Serbi, kishte qenë vetëm një vizitë e thjeshtë në zyrtari serb, po të mos kishte qenë përfaqësues, domethënë i akredituar edhe i dërguar në Prishtinë. Ky nuk është i dërguar në UNMIK, është i dërguar në Prishtinë dhe ka pas punë me neve. Për çështje të ndryshme. Disa kanë qenë politike, disa kanë qenë puro personale, smur, njerëz me halle, njerëz kemi edhe na shqiptar në Beograd që shkojnë për të lëfar arsye. Mirë është që të jetë një kosovar, një diplomat kosovar i cili do të shërbejë komunitetit kosovar në kryeqytetin e Serbisë. Zonja Osman. Në fakt, megjithëse edhe u përmendën ligjet e Kosovës, sipas ligjeve të Kosovës, ne mund të flasim për shkëmbim të ambasadorëve. Vetëm e vetëm në qofë se ka agreman nga shteti pranues. Një gjithë të tilë nuk e parashe vetëm legislacioni aplikueshëm në Kosovë, mirë po e parashe edhe konventa Vienës mbi mardhënjet diplomatike dhe ajo mbi mardhënjet konsulore të cilat janë të aplikueshme dhe vazhdojnë të aplikuan në Kosovë si pas nenit 125 kushtetutës. Pra kjo nuk kuptan që përderi sa nuk ka agreman nga ana Sërbis dhe nuk ka akreditim në Sërbi, nuk e kemi një ambasador, si që ta është grada diplomatike, është krejt tjetër qka, ne mund të kemi një person me gradë diplomatike ambasador që vjen dhe punon këtu brenda Ministrisë Punëve të Jashtme, shembull e kemi ambasadorin Albert Prenka, i cili është udhëhec i Akademisë Diplomatike, mirë po aje ka gradën, por nuk është i akredituar si i tillë. Pra legjislacioni në Kosovë nuk e një atë si ambasador në Serbi dhe njëjtë nuk e një edhe Kosova. Është e vërtet që zyrtari serb nuk është akredituar nga UNMIK-u, mirë po edhe si pas deklaratave, edhe si pas vetë marveshjes, edhe asaj që është deklaru nga dy qeverit, në fakt, zoti Peci e konfirmoj, ata do të punojnë brenda misioneve të BE-së. Dhe jo, natyrisht, jo brenda UNMIK-ut, por brenda misioneve të BE-së. Pra nuk do të jenë nuk do të kenë misione të veta, po, nuk ka shkëmbimin e dokumenteve zyrtare, nuk ka hapjet misionit, vetëm edhe pak, sipas drejtës diplomatike konsulore. Shtetërore do të jenë ato, me stemën shtetërore, siç e konfirmoi edhe. Shkëmbimi mes kujt? Po shkëmbimi ndërmjet ndërmjet përfaqësuesit. Në këtë rast zoti Peci. Ne nuk e dimë se çfarë shkëmbimi do të ketë zoti Peci me Ministrinë e Jashtme të Serbisë. Ashtu e konfirmoi. Mirpo është mbi 99% e sigurt që ai nuk do të shkojë me letrën e ti që të akreditohet apo të merë agremanin të institucionet të Serbisë, sepse kjo gjë as nuk parashihet dhe as nuk do të tendoja jo, i të bëjë këtë gjë. Nuk tha për marrën në agremanin dhe akreditimin. Po kjo parashihet me ligjet, po nuk ka shkëmbim, thjesht nuk ka shkëmbim juridikisht pa pas agremanin. Shkëmbimi i ambasadorëve ndodh në momentin, nuk po flasim për punën, unë e kuptoj që do të ketë punë. Mirë po se si do të pranohet ai nga ana e Serbisë është krejt jetë çështje tjetër. Ai nuk do të pranohet si ambasadori i Kosovës, as si mision politik i Kosovës. E kanë për krah.
një hap I cili është I mirë, nuk është nuk I keq. Nuk ka të bëj kjo me mos përkraje, prandaj edhe unë qysh herët. Edhe hapi është shumë mirë që bish këmbën diplomatët. Sharova shumë mirë që nuk është hap I keq. Debati është vetëm debati rreth është I akreditum, është I verifikum. Jo, është me rëndësi kjo, sepse unë nuk e kuptoj pse një president apo një ministër I jashtëm e humb efektin e një hapi të tillë, duke jo e humb efektin, duke e paraqitur si njohje të pavarësisë së Kosovës. Apo punon konform ligjit, ligji kërkon. Po pikërisht konform ligjeve ai nuk është. Po jo, po shikoj, tjetër është edhe tash, edhe konform ligjit atëherë zëvendësministër, edhe konform ligjit para se hapet një mision diplomatik duhet të merret pajtimi I shtetit pranues. Ne nuk kemi pajtim të shtetit pranues për hapjen e misionit diplomatik, kemi pajtimin e BE-s. BE-ja nuk ka juridiksion mbi territorin e Republikës së Kosovës që t'jap Për asnjë shkatër pas nuk japim të përhapjes misionit. Për shkak se normalizimi bënë në ombrillin e Bruxelles, e gjithë pojen të ashtë nuk ka mision. Ka një zyrtar ndërlidhës, I cili punon brenda zyrës të BE-s, dhe si I tillë duhet të paraqitet. Nuk ka nevojë të paraqitet si diçka tjetër, rëndësinë vet e ka, ne shpresojmë shumë, si zyrtar të qytetarë të Republikës së Kosovës. Si diplomat të paraqit. Do të thonë, ai është ambasadori Luzim Peci, I emëruar nga... Me grad ambasador. Por jo I pranuar nga Republika e Kosovës si I tillë, nga Republika e Serbisë. Ta misionin e Republikës e Kosovës në Serbi. Nuk ka mision, fakti është që në kuadër të marrëveshjes... Mision të Republikës e Kosovës në Serbi nuk ka, dhe as anasjelltas. As me marrëveshje, as me legislacionin në fuqi që e kemi legislacionin pozitiv në Kosovë, e as me të drejtë ndërkombëtare, pa u kryu. Sa po citut, para 20 minutave, 15 minutave, kushtetut në Serbisë, që kushtetuta Serbisë pas ka marrë kuvendi Serbisë, një vendim, një opinion që të bëhet ligji kushtetut që Kosovën e barazon në vëvëdim. Nuk për... citova pjesë të kushtetut, sa, të smirë paja që po thuhet. Po. Tash, për ju edhe që ka argument. E, është argument kur Serbia e citon kushtetutën e vetë për sene që asë nuk kanë kufar në gerenca kosovare, e nuk është për ju argument që prezidentja e ka hapë misionin, konform ligjit, edhe përdërgojmë po... njerin ton atje. Pikë shqitojmë të e thonë, nuk ka hapje të misionit, si pas ligjeve dhe si pas kushtetutës Kosovës, ajo mund në shkruj diçka. Juriste, po pikë shqitojmë, e di shumë mirë, aktet e presidentës nuk mojë, ti dërgaj vetëm aktet e kuvendit Republikës Kosovës, si pas në 113 kushtetutës. Qëfar do vendimi mundet me u... Nuk është të vërtet. Me u dërgun gjykatë kushtetuse me kësirë... Si kuvend po, si deputet e kom fjallën, dhe deputet mund të dërgojnë vetëm aktet e kuvendit. Në qofë se mu me bindu në gjithë kuvendin është nuk është paka shumë e përshpejtuar, thuhet se kjo është njohje e Serbisë. Po thomë na, po sot prej kongresmenit Elliot Engel, dhe të kryeministri Dačić, dhe më thonë, nuk po thomë vetëm na. Nuk është që jemi që tash na ministri, e kryeministri, me thonë, Serbia për një Kosovë. Po nuk ka dërguar Serbia diplomatë. Po jonë, vetëm pak në sekundë. Jonë, hadhe të shikojmë realisht. Si ka qenë situata para 2-3 vjetë, si është situata sot. Si ka qenë situata para 1 vjetë. Para 1 vjetë, ka ardhur të një mosnjohje totale, ka ekzistuar midis Kosovës dhe Serbisë. Do të thonë, në asnjë formë, në asnjë format, në të përfundoj. E pat vizitu Në asnjë formë dhe në asnjë format s'ka pasur njohje. Në ndërko që ka ndohet, në ndërko gënjen, edhe nuk e thotë vërtetën, ai I cili nuk reflekton mbi këto 4 pika. Pika parë, sipas marrëveshje për dokumente katastrale, për kthimin e kopjeve, ingerenca e vetme në përcaktimin e pronësisë edhe drejtës pronësore në Kosovë është gjykata e Republikës së Kosovës. Me marrëveshje me Serbinë. E dyta, sipas marrëveshjes me Serbinë për tabelat e automobilave të Kosovës, për tabelat e kerrit, edhe pse disa janë RKS dhe disa KS, i vetmi autoritet I cili shon tabelat e automobilit është Ministria e Punëndeshme e Republikës së Kosovës. Sipas marrëveshjes principet e para të normalizimit, përmendet fjala ligjit të Kosovës 5 herë. Do të thonë nuk e ka pranuar Serbia de jure pavarësinë e Kosovës, por pa kurfar dyshimi e ka pranuar pa kurfar dyshimi që Kosova është një zonë ligjore, që I ka ligjet e veta, që I ka autoritetin e vet, edhe pa kurfar dyshimi se cili hap që do të bëhet tashtu, do të bëhet konform ligjeve të Kosovës. Pak do të bëhen edhe ligjet e zonës Osmani kjo. Po nuk është punë bindëse se LDK ka u për këtë. Na sot au ratifikuesa, do të thonë kjo nuk është diçka që unë po them apo ka përsyer në kuvend për të ratifikuar. Nuk është komisioni për legjislacion thjesht e ka procedurë për kuvend, është çështje e procedimit, dhe nëse do të ratifikohet apo jo. Për pas vendendosjes. Po mirë, po nuk është votu për marrëveshjen. Votoni LDK-ja
për marrëveshjen. Unë nuk e di se si do të votoj LDK-ja për marrëveshjen. Jo, po tash kjo është, kjo është LDK-ja kanë për krahasim të marrëveshjes. Po mirë, nëse do të votoj për ratifikimin e saj është tjetër çështje. Po nëse votoni për ratifikimin, atëherë votoni edhe për interpretimin se kjo është konform ligjeve të Kosovës, se nuk besoj që LDK-ja do voton diçka që është kundër ligjeve të Kosovës, as nuk do të ratifikon diçka që është jashtë kornizës ligjore të Kosovës. Se si do të voton lidhja demokratike e Kosovës vetëm pak. Se si do të votoj lidhja demokratike e Kosovës, kjo çështje do të çartësohet, unë besoj nesër gjatë mbledhjes së grupit parlamentar. Pëlqimi në parim që është dhënë për rezolutën asesi nuk nënkupton ratifikim të marrëveshjes. Prandaj edhe kemi një akt tjetër i cili ose do të ndodhë mërkurën ose tajtën sa e pash prej lajmeve nuk ishe qartë. Mirë po, lidhur me atë se vetë fakti që përmenden ligjet e Kosovës në një marrëveshje kjo nënkupton se një shtet tjetër po të njeh. Kjo nuk është e vërtetë, qoftë shiqojmë praktikën e marrëdhënieve ndërkombëtare, do të shohim që ka raste të tëra kur ndonjë rajon autonom që konsiderohet brenda një shteti e ka edhe të drejtën e iniciativave legjislative, i ka parlamentet e veta, e ka kuvendin e vet, dhe miraton ligje dhe ato njihen si ligje të atij vendi. Pra nuk do të thotë kjo që Serbia neve po na konsideron si shtet. Serbia edhe duke u përmend fjala ligji i Kosovës në marrëveshje prapse prap të konsideron si krahinë autonome të Serbisë. Sepse kjo, si pas çdo parimi juridik, është e qartë që edhe krahinat autonome kanë drejt për me miratu ligje. Tjetra, përveç ligjeve të Kosovës, përmendet edhe ligji kushtetues. Në fillim nuk ishte e qartë për cilin ligj kushtetues është fjala, tashmë u qartësua që është fjala për ligjin kushtetues të Serbisë. Ambasadori britanik... Apo të Kosovës? Po a do të miratojmë në ligj kushtetues, atëherë është mirë me na tregu ju si qeveri, sepse... Ligji kushtetues është totali korpusi i kornizës kushtetuese që ekziston, po jo se është ligji me letë vogël edhe këmë këtë vogël, nuk është ligji kushtetues. Po e përmend. Absolutisht. Kushtetuta është tjetër çka? Ligjet kushtetuese janë me njëherë nën kushtetut, nuk janë ligjet kushtetuese çdo korpus duke përfshirë kushtetutën. Besoj se aty u përmend në kuadrin e kornizës kushtetuese. Jo, nuk është përmend. Aty përmendet fjala ligj kushtetues dhe tani u sqarua që Serbia do ta miratojë një ligj kushtetues. Pra, nuk përmendën vetëm ligjet e Kosovës, por edhe ligjet e Serbisë, së paku ato që do t'i miratojnë. Kapërcim teknik. Përmendet edhe ligji për amnisti, aty përkundër faktit që thuhet që në mënyrë simultane të dyja palët në marrëveshje do të miratojnë ligjin për amnisti. Unë befasohem pse tani kjo iniciativë po merret vetëm nga qeveria e Kosovës përderisa Serbia po refuzon. Dhe kjo lidhet pikërisht me atë diskursin që u përmend Serbisë. Taktikat e tilla të Serbisë që deri në momentin sa ta marrin dritën jeshile apo karrotën e vet përfitimin e vet nga këto procese të paraqiten kinse po zbatojnë diçka, edhe pse kryesisht ato kanë qenë ose me letra ose premtime verbale, është dëshmuar edhe në të kaluarën. Gjithmonë ka deklaruar ashtu, mirë po kur është kërkuar që vërtet në praktik të zbatoj obligimet që i ndërmerr, në shumicën e rasteve nuk e ka bërë një gjë të tillë. Kjo është dëshmuar edhe me marrëveshjet e tjera. Shumica zonja Osmani kur jemi tek teknik marrëveshja për me këtë marrëveshje nuk mund thuhet që ka njohje, edhe pse 80% saj ka të bëjë me obligimet që ndërmerr Kosova, jo domosdoshmërisht. Do të votoni si herën e kaluar, qendrimi juaj ka qenë pak a shumë i ndryshëm nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nga grupi parlamentar. Keni thënë pak a shumë që marrëveshja ka qenë e dëmshme me gjithatë për Kosovë, gjë që nuk ka reflektuar tek pjesa tjetër e grupit parlamentar. Do të votoni përsëri ashtu? Nuk ka reflektuar sepse un faktikisht as nuk kam provuar ta bind askënd. Un mendoj që secili deputet vërtet sipas mandatit kushtetues që e ka, as nuk duhet të detyrohet se si të votojë, sepse e ka një mandat tërësisht të lirë dhe nuk mund t'i nënshtrohet asnjë presioni. Kjo është një dispozitë në kushtetut. Do të mbani konsistencë përsa i takon ratifikimit të marrëveshjes. Dhe unë nuk e di pse kush qysh votan. Në fakt duhet ta sqarojmë që përveç meje që kanë votuar kundër, ka pas edhe deputet të tjerë që nuk kanë votuar fare. Sidomos tani që kemi të bëjmë ratifikim, sepse më herët ka qenë vetëm në parim është dhënë mbështetja që edhe me 61 vota kishë kalu. Tani kërkon 2/3 e të gjithë deputetëve që do të thotë 80 vota. Tani, kundër ratifikimit nuk do tjetë vetëm vota jo. Kundër ratifikimit do tjetë edhe abstenimi, edhe mos pjesmarja. Do thëtë, gjdo kush që mungon në seancë, gjdo kush që nuk e përdor të drejtën me votu... Me këtë po e hap një dyshim që do tjetë problem të ratifikuos. Nuk e di, unë vërtet nuk e di cili do tjetë vullneti deputetve, sepse nuk kam diskutu me ta personalisht. E di që shumë njerës kam pas qëtësime, edini edhe kryetari LDK-s ka thënë që kemi vrejtje, mirë po për hirë të një perspektive vërtjane. Antikushtetuese ka cilësuar vetë vendosja sot. Pra ndaj, do të shohim se si do të reflektohet kjo. Por, ta keni parasysh që gjdo votim që
po mendoj çdo mos votim, qoftë se deputeti është aty, apo abstenim, apo mungesë në seancë, apo kundër, të gjitha janë vota kundër asaj marrëveshje, sepse nuk e krijon 80-shin e votave që. Nëse do të ketë problem të ratifikohet kjo marrëveshje. Jo, shikojmë. Po e rikujtojmë edhe një herë pa planin e zbatimit sot. Momentalisht kemi një peizazh politik i cili po nuk është i qartë. Jashtë normalisht divergjencave personale individuale që secili prej neve ka ndaj kësaj apo asaj pike, fakti është që PDK-ja bashkë me aleatët në qeveri, AK-ja dhe LDK-ja si partitë kryesore të opozitës, dhe më thonë, ky spektër momentalisht, që është jena situata si pas medjave, si pas deklarimeve të liderve të partive, do të përkrahin ratifikimin e marrëveshjes. Une Nuk kam me e cita një fusnot, si pas deklarimeve drejtashme edhe si pas situatës atmosferës si po kryohet që ka, dhe më thonë, nuk mund me paragjykoj asone, po momentalisht, po shifët që do të him në votim me përkrahjen e të gjitha partive kryesore, unë me bindu që asnjë deputet i Republikës së Kosovës nuk do voton për ratifikim me menë kryu që për thënë ligjën ose kushtetutën. Dhe më thonë, nëse votojnë 80 e kusur, 80, së më rëndësi sa deputet me ratifiku marrëveshjen, kjo dhe më thonë që mrena në zemër edhe në menje e din që jënë të bëti qka që është komplet konform kushtetutës edhe ligjit. Edhe me këtë akt e mbyllim atë përpos... Se ka nevoj atër ndryshuan gjitha ato ligje, Petrit? Shiko. Janë dikun 30, 40, herë pothuaj 50, 60, po ka mjaft ligje që do të ndryshojnë. Sa ligje të ndryshojnë, ato nuk e dim hala. Ne sikur të kishë qenë përputhshmëri me ligje se do të konfirmuar se do të gjitha shumë në planin. Plani Atisari, nuk një kusht ligje nuk kemi Kur'an, as Bibël. Domethënë, domethënë ne kemi pas ligje edhe jashtë dialogut me Serbinë, ka pas ligje që ndryshu ka 3-4 herë që kanë hiqë gati çdo dy të vet në revidim edhe amandamentim. Kreçështje tjetër. Po folim për ligje, për shkak të Po, është shtruar. Është shumë e thjeshtë. Nëse vërtet Çenka në përputhshmëri me ligjet. Pse duhet? Kushtetuta, domethën, nuk do të prekë drejtë. Ka nevojë se marrëveshjet ndërkombëtare kanë. Ka nevojë kushtetuta, domethën, kjo është marrëveshje komplet konform pa kosatisohet komplet konform kushtetutës. Nuk do të bëj për këtë arsye. Jo, marrëveshje ndërkombëtare ratifikuar bëhet pjesë e sistemit juridik të Republikës së Kosovës. Para 15 muajve, nevojë të ndryshohet. Para 15 muajve ne kemi qenë sipas kushtetutës automatikisht bëhet pjesë e sistemit juridik të Kosovës. Po tash apo folim, çito po folim. Nuk ka nevojë kemi përputhshmëri. Ama deputete pak. Ne kemi qenë para 15 muajve në këtë studio. Te kushtrimi kemi qenë, muajve shku edhe në arkiva incizime. Edhe kur janë shku marrëveshjet e para, domethënë para se janë dialogu politik, ishin te dialogu teknik. Serbia e mori kandidaturën, po mori pa dot. Edhe ne këtu kemi qenë, edhe me anëtarë tjerë, edhe qujtë që gabimi jashtëzakonisht i madh që Kosova po hinë në normalizim edhe në dialog teknik, sepse Serbia u bë kandidate, hinin në BE, ne e kemi na bloku, u kry puna, u kry pazari, metëm na në rrugë, në lloç, na nguli edhe njerë Serbia. Çka doli kasmë në studio, unë e di që këta nuk e kam thonë. Do të na bllokoj absolutisht, mundemi me hin arkiva. Domethënë, se e di shumë mirë si shkon procesi, kemi debatuar traktatin e Lisbonës apo i di. Kemi debatuar që për shkak të marrëveshjes me fusnot, për shkak marrëveshjeve tjera me këto dokumente teknike, ne jam mundsuar Serbisë hyrje në BE e na mbetëm jashtë. 15 muaj më vonë. Serbia nuk ka BE. Nuk është as kandidate, nuk as se ka gjatë as me angazu. Negociu. Ne ku jemi, jemi shumë amici si kemi qenë para 15 muaj vis-a-vis BE-s. Mirë, po çka do të thotë me 28 qershor është çështja, e cila është edhe sa e vlet vet para fërsisht. Zonja Osmane, zoti Selimi është edhe një është edhe një çështje, është edhe një çështje shumë me rëndësi. Plani i zbatimit nuk është futur në projekt ligjin për ratifikim. A është problematike kjo? Është problematike se çore, me vetë plani i zbatimit numër 1 është edhe un pajtona që është akt nënligjor. Nuk kanë kishte shëndime të ndryshme edhe pikat e zbatimit tek deputetët e qeverisë. Logjikisht, është një vep, është një ratë, është pjesë e ratifikimit, por ndonëse mase pika çka do të bëj, ajo është plani operacional, i cili nuk e ka formën e ligjit, as nuk më pas fuqinë e ligjit, se është produkt i terrenit. Nëse terren ka lëvizje të ndryshme, edhe plani i zbatimit ndryshon jo këtë javë, po javën tjetër, jo këtë martë, po të martën tjetër. Domethënë, ajo duhet të qenë një farë pjesë më fluide, në mënyrë që të jetë konform nevojave ligjore. Unë nuk besoj që problemi i madh që plani i zbatimit nuk ka hi që është konsideruar si akt nënligjor nga vet kryesuesi Arben Gashi i LDK-s. Ai ka thënë fjalinë që s'ka nevojë me hi, e më pajtu gjithë bashkë. Në fakt ky ka qenë propozim i LDK-s që të hiqet plani i zbatimit nga ratifikimi, sepse normalisht ratifikohen vetëm marrëveshjet. Plani është plan operacional përveç mos gabofshave vendosjes. Vendosjen jo. Aty ka pas nëse kundër procesit kryesisht. Aty ka pas në planin e zbatimit dispozita të cilat nuk përfshihen në marrëveshje,
Disa e quajnë si së qarim, mirë po ka qështja aty që askush në momentin kër e ka lexuar marrëveshjen nuk ka prit që do të ndodhin, apo që do të kërkohen. Plani zbatimit shembull e përmend ligjin për amnisti, një çështje që nuk është para pa më herët me marrëveshje, shumë çka tjetër. Mirë, po një çështje shumë e rëndësishme që ka qenë edhe arsyeja kryesore pse ne kemi kërkuar që të hiqet plani zbatimit, është mos gabofsha pika 3, fjalia 3 apo e 4 në marrëveshje që thotë që komisioni për zbatim të marrëveshjes autorizohet që ta ndryshojë këtë plan sipas nevojës. Sikur ta ratifikonim ne atë plan të zbatimit në kuvend. Ne do të japnim fuqi kushtetuese, sepse me 2/3 votohet, atij komisionit të zbatimit, që ata sipas nevojës pastaj të heqin apo të shtojnë obligime në emër të Republikës së Kosovës. Prandaj ka qenë rrezikshme që një ingerencë apo një kompetencë të tillë t'i jepet një komisioni të zbatimit për të cilin shumicën ende nuk e dim as kush është. E di që zonja Tahiri Mëzgabofsha është aty. Mirë po për shumicën e të tjerëve nuk e di. Prandaj ka qenë precedent i rrezikshëm që një kompetencë e tillë t'i jepet komisionit për zbatim, mënyrë që ata të ndryshojnë çka do që ju merr mendja. S'ka pasur dëgjë gjë nga PDK edhe deputeti Behar Selimi edhe deputeti Arsim Bajon. Kërën e parë në fakte pa të ndrefuzun, që pëse të kujtohet në takimin e komisionit. Së të realit krasnishi ishte që insistojnë në fakt që tjetë dhe plani i zbatimit që është deputeti Partisë Demokratike të Kosovës. Në fakt në takimin e parë të komisionit për legislacion, kur LDK-ja e propozoj këtë, deputetet e PDK-s ishin kunder, mirë po kur arrit që marveshja të kthehet mrapa në qeveri shkaku i kësaj, pastaj edhe PDK-ja da pajtimin sot sa e kuptova. E bukura e demokracisë parlamentare është që partitë diskutojnë me tjetër edhe gjejnë gjuhë përbashkët. Në këtë rast, pa kufar dyshimi, po gjendet në gjuhë e përbashkët në pjesët madhe të spektrit politik kosovar, shqiptar me minoritete që kërkojnë të ndërmirën hapat krejt mundshëm që plani edhe principet e normalizimit të shkojnë përpara dhe thjesht ta lajmë këtë kapitull mbrapa, ta mbyllim një kapitull të madh marrëdhënieve. Unë nuk kam kufar dyshimi, as nuk kam arsye me dyshu që kur vjen puna e votimit që 80 vota do të jenë aty për ratifikim, edhe me këtë mënyrë edhe fitohet edhe një kredibilitet dhe një legitimitet i plot një veprimi i cili ka qenë jo vetëm qeveritar, për fillimin ka qenë opozita përfshim. Edhe një puna edhe një amnestin ta përmendim se është pak po bëhet një far miti rreth amnestisë. Shikoni, në veri të Kosovës jeton diku mes 45.000 dhe 50.000 serbëve. De facto, kështu de jure, de facto, të gjithë ata kanë qenë në thyrje të ligjit tash 13 vjet, 14 vjet. Kushdo që ka punuar si mësues në katon, kushdo që ka qenë në administratë lokale paralele, në 60 vjeçar që ka marrë pension, cash e jo në përmes sistemit bankar kosovar, domethënë secili banor serb i cili tash 13 vjet ka jetuar në kuadër të institucioneve paralele e ka thyrë ligjin. Ose kena mishti 45.000 veta nëse respektojmë ligjin në plotni në burg, ose kena një procedura penale, dhe e se cilit për të në. Kusht dhe që se ka bërë problem, zëti Selimi, po, faktin e arsimtarve, mjekve, gjitha dyre, po e ka bërë problem, ata cilë kanë qenë pjesë strukturave të siguri, zëti Selimi. Po mirë dhe, po ta shi, edhe aty ka një sërb, Sfilan Fistekovic, që e të ndikun Leposaveq, i cili ka lindë e ka rritë në Kosovë, edhe që pas ka marë një rogë në kuadrë të strukturave paralele të mupit, ka japë në letërën fëtim që aty ilegal, edhe o kanë komplet tash, ose du të ishtimit ata njerëz në burg, ose do të krijojmë mundësi të amnestisë për krejt ata të cilët kanë qenë teknikisht në thyrje të ligjit, po jo veprat e nota penale, jo veprat, do të thonë vrasjet, kidnapimet, hajnitë mëdha, çka do të thotë vepër e rënd penale, çka do të thotë vepër penale e cila e ka cenu sigurinë e njerëzve, nuk do të jenë në këtë zonë Osmani për fund. Do të thonë këtu pajtomi që imun amnestia nuk do të prek rastet e rënda penale. Do të përmend ne vërtet do ta presim të vi ligji sepse shumë herë po dëgjojmë krejtje të çka po vjen pastaj para nesh në. Do ta voton LDK edhe këtë. Do ta presim. Edhe unë jam LDK, kështu që mos t'jesh aq i sigurt se do ta votoj e gjithë LDK-ja, apo nuk mundesh as me paraqitur cila do të jetë vota e LDK-s. Jo, jo, veç kështu. Nuk besoj që është e vërtetë, po se si do të votoj LDK-ja? Deputeta dihet edhe me tu kundër partisë, kështu që. Qysh edhe një? Jo, po them dihet që deputet që ju personalisht keni edhe mendime që shpesh janë kontra partisë juaj. Në fakt jo shpesh, në fakt ka ndodhur një herë rasti i marrëveshjes, mirë po u bë bujë, nuk ka pas asnjë rast tjetër që kanë votuar kundra saj që jemi marrë vesh gjithë bashkë, të thëtë duke respektu me ndimin e se cilit. Nuk përjashtot mundësia përsëri të votosh. Po, absolutisht, unë e kam lirin e votës, ashtu si shparashjet në kushtetut, dhe brenda LDK-s kjo lirin alejo të gjithve, jo vetë mua, unë e kam shfrytzu, besoj që çdo kusht tjetër e shfrytzon,
në qofse ka nevoj, vetëm lidhur me çështjen e amnistisë. Edhe në qofse nuk amnistohen njerëzit që po hetohen apo janë të dyshuar për krime lufte, para disa ditësh unë nuk e di sa është e vërtetë kjo çështje, mirë, po në qofse është shumë shqetësuese, është përmend mundësia që të pranohen të gjitha vendimet e gjykatave ilegale serbe. Mos harroni sepse unë kam punuar në gjykatat e Mitrovicës, gjykatat e Kosovës, kuptohet sa kanë qenë në veri të Kosovës, derisa na përzonën prej atje. Dhe ato gjykata ilegale kanë marrë shumë shpesh vendime në munges të shqiptarve, vendime në munges ku janë denu shqiptarët për krime lufte. Në anën tjetër, kanë liru shumë serb për krime lufte, të cilët kanë qenë të ndryshuar. Dhe në qofse ne i pranojmë ato vendime të gjykatave, ne edhe de facto edhe de jure po legitimojmë do të shumë kriminal serb dhe në anën tjetër po pranojmë vendime që në ato raste kanë qenë politike nga i shqiptarëve. Nuk po e freksoj unë, po ju them çka po flitet, si? Nuk po flitet që jo, vetëm pak, nëse merret pranimi i nëse pranohen vendimet e gjykatave ilegale, nuk mund thuash do ta pranojmë këtë vendim, s'do ta pranojmë këtë vendim, ose i pranon gjitha ose nuk i pranon hiç. Unë po shpresoj që nuk do t'i pranojnë ato. Po bashkëashtu po. Dhe në rast se jo bashkëashtu është, mirë, gjithë fokusi nuk do të ndodhë. Po gjithë fokusi i javës në fakt do të jetë tek ratifikimi i marrëveshjes, do të jetë fokusi jo vetëm i mediave, por gjithë politikës në kuvendin e Kosovës, kur do duan 2/3 për të ratifikuar marrëveshja me Serbin pa planin e zbatimit, ashtu siç e procedoi Komisioni Parlamentar për Legjislacion sot, kundërshtuar vetëm nga lëvizja vetëvendosjes. Zonja Osmani, faleminderit shumë që ishit pjesë e Infomagazin. Faleminderit për ju. Është interesant sjarja e fundit që vetëvendosja në këtë rast vendosi ta përdorë kushtetutën, gjykatën kushtetuese si argument final të përcaktimit është drejtë fatit, dhe detyrë se deri tash e ka njohur kushtetutën. Nuk e njohin kushtetutën. Po dhe me që prapë thonë që ta mërë është tionin. Mirë, po kjo është... Po mundet mi pranu disa pjesë kushtetutës, disa mos me ju pëlqy, është kejtë normal. Nuk është taurin suedeze kushtetuta, ose pranun të tërën, bashkë me flamur me himnë dhe kretë, ose se pranun heq. Mirë, se nuk është nuk është edhe etike, se nuk kemi përfaqësues televizjes vetëvendosje këtu në studio, por do të kemi gjithsesi. Faleminderit shumë që na ndoqët mirëmbëçje.